Jemi me doktor Shkëlqimi dhe do të flasim për shëndetin e gruas, saktësisht, pra vaginën e lumtur ose vaginën e shëndetshme. Do ta nisim me rrjedhjen vaginale të shëndetshme dhe më pas do të vijojmë me temat me nën temat e tjera. Po, ju faleminderit që më ftuat dhe që unë vini. Mendoj se sot është një temë shumë e rëndësishme, shumë e ndjeshme. Është një temë në të cilat dua të shpjegoj një fiziologji të vaginës, e cila karakterizohet me shumë fenomene, por së pari dua të flas për atë që quajmë ne sekrecionet mjekësi apo rrjedhjet apo shkarkimet, si thuhet, vaginale. Natyrisht vagina është një organ shumë i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm. Ajo ka disa karakteristika thelbësore. E para, vagina krijon një hapje me ambientin e jashtëm nëpërmjet vulvës, që komunikon me qafën e mitrës, me mitrën dhe me sistemin e riprodhimit. Së dyti, ka një karakteristikë tjetër që ka një funksion për jetën e gruas për ciklin menstrual. Ka funksionin tjetër për seksin dhe pastaj funksioni për lindjen. Pra, të gjitha këto funksione janë të vaginës. Dhe vagina ka një aftësi fiziologjike, është e pajisur mbi 40 gjendra, të cilat janë rreth vulvës, janë në morët e vaginës, janë dhe në qafën e mitër cerviks, të cilat sekretojnë një lëng i cili e lejon vaginën që të jetë gjithmonë e lagështë dhe gjithmonë e butë dhe gjithmonë me rrjedhje. Dhe unë dua t'ju sqaroj dhe t'i bind edhe ata që na shikojnë që vagina me këto sekrecione është krejtësisht normale. Pra nuk duhet të themi pse kam shumë sekrecione dhe këto kam shumë rrjedhje dhe këto janë patologjike. Rrjedhjet normale kuptohen, sepse janë të lëngshme, janë të tejdukshme, mund të jenë pak të bardha, janë mesatare, janë pa aromë, mund të kenë dhe një aromë karakteristike, që varet nga një grua ke tjetra, por nuk është aromë e pakëndshme. Ajo në njerë kur qëndron ke veshjet e brëndshme, mund të marri një ngjyrë pak si të verë, por nuk ka asnjë problem, është krejtësisht normale. Dhe kjo ka një rol shumë të madhë në mbrojtjen e vaginës. E para, mban vaginën e lagur, e mban vaginën e lubrifikuar, dhe e mban vaginën të mbrojtur. Dhe këto janë gjendrat e brëndshme të vaginës, të vulvës, dhe të qafës mitrës. Të gjitha këto e mbajnë vaginën. Dhe ne duhet të dallojmë, nëse sekrecionet që dalin nga vagina janë më të bollshme, janë me aromë jo të këndshme, janë me ngjyrë gri, me ngjyrë hiri, me ngjyrë jeshile, atëre dhe ku shoqërohen dhe me kruarje dhe me ndjenjë, me pezmatim, atëre duhet që të mendohet për një infeksion. Dhe ka rëndësi që në këto raste, unë do t'ju jap një këshill, absolutisht nuk duhet të merrni masa që të mjekojni vet, por duhet më njëherë të bëni një konsult me mjekun tuaj ginekolog, sepse në këtë rast është prishur mikrobioma e vaginës, të cilën do ta shqelloj më vonë, dhe duhet të merr masa. Ama në kushtet normale, vagina duhet të mbajtur. Dhe vagina ka disa sekrete për të mbajtur. Dhe unë dua që vagina në tërë shëndetin e një grua tjetë e shëndetshme dhe tjetë e lumtur. Sepse shpeshherë vagina ndryshon nga fiziologjia e gruas, nga etapat e jetës e gruas. Për shumë ndryshon, rrjedhjet ndryshon gjatë ciklit. Cikli menstrual, që është i përmueshëm, ka një vepi që mund të shtërrisi edhe aciditetin edhe të krijoj dhe infekcion. Por sekrecionet shtohen. Shtatzania ndryshon shumë, një grua që nuk është shtatzane, me një grua shtatzane ndryshon shumë. Kontraceptivët ndryshojnë, japin infekcion. Dispozitivët ose ato flutrat që vendosin për të prevenuar shtatzanin dhe ato japin. Mjekimet e ndryshme, diabeti ka shumë probleme që japin. Por në duhet kuptuar që rrjedhjet vaginale janë natyrale dhe janë të domosdoshme dhe janë fiziologjike. Janë, sepse ashtu funksionon. Sepse vagina është një organ, bile unë do të them dhe këtë gjë, në kuptimin e seksit. Burri ose meshkujt janë kërkues për seks,
është natyra, është testosteroni, është aftësia, karakteri, por shpesh janë paftë për të kryer seksin. Ndërsa femra, në stimulimin e parë seksual, vagina laget, shfillojnë rrjedhjet. Pra, e bën vaginën në çdo moment të aftë për riprodhimin dhe për fiziologjinë e vet. Kjo që vagina duhet të jetë e lagur, duhet të jetë e lubrifikuar dhe këto sekrecione janë natyrale. Qartë. Janë natyrale. Do të shkojmë tek pH-i, atë që në fakt ne edhe kemi cekur shpesh herë tek pH-i i vaginës, për ta kuptuar edhe publiku çfarë është. Po. Si koncept. Atëre, unë e theksova. Vagina është një organ shumë i rëndësishëm, mandej është organi më i ndjeshëm i organizmit, të femrës. Dhe vagina njëkohësisht është dhe shtëpia e shumë specieve dhe shumë mikrobeve dhe shumë mikroorganizmave. Mm-hmm. Një ndër mikroorganizmat më të rëndësishëm të shëndetit të vaginës janë laktobacilet. Laktobacilet janë bakterie të gjalla, të cilat jetojnë në simbioz me vaginën dhe i krijojnë asaj një ambient acid që quhet pH, pra pH-i shqip do të thotë aciditeti i vaginës. Dhe vagina ka një pH ose një aciditet të caktuar, që e ka 3.8, 4.5. Nëse në një grua dhe vetë mund të bëj, me një letër turnisoli, e vë ke vulva dhe shikon që është më i lartë, atëre tregon që ka infeksion. Tani, edhe njerë për të spjeguar pH-in. Zakonisht, pH-i është nga 0 deri në 14. Në pH-in nën 7 është acid, në pH-in mbi 7 është alkalin ose bazik. Në këtë rast, në çdo konsultë që bëhet në mjekësi, në çdo vizitë dhe ekzaminim ginekologjik, kërkohet edhe pH-i vaginës. Ne kërkojmë një sekrecion, një ekzaminim të sekrecionit vaginale që quhet strisho vaginale. Dhe strisho vaginale bëhet me një tampon të lehtë pa mbuku, merret në vulvë sekrecioni jashtë, mm-hmm. futet në një tubet me 1 mililitër solucion fiziologjik dhe ajo tregon pastërtinë e vaginës, e cila do të jetë grade parë, grade dytë. Një pastërti që është grade 3 dhe grade 4 tregon që ka bakteri dhe ka që infekcion. Dhe në këtë strisho shikohet me mikroskop ka myk, ka bakterie, ka protozoar, si që është trikomona, si fjallin, që është mundje seksualisht transmetueshme, dhe një kohësisht shikon edhe se si është pH-i. Dhe pH-i vaginës, që vagin tjetë e shëndosh, tjetë pashqetësime, tjetë e lumtur, duhet ketë pH-in 3.8, 4.5. Që pH-i është... Dhe kur prishet kjo balans, është, ke infekcion. Dhe pH-i nënkupton florën apo bimësin dhe mikroorganizmat e vaginës në tërësi dhe vulvës që mbajnë vaginën të shëndetshme. Do të pyesë doktorin, cilë është roli i probiotikëve? Si? Roli i probiotikëve. Po, tani, edhe kjo ka shumë rëndësi. Probiotikë janë laktobacilet, të cilët meren në mënyrë sintetike, meret me suplimente. Unë kam një eksperiencë vitet e fundit që të gjitha trajtimet e patologjive të vaginës dhe të qafës mitrës që janë kronicizuar, trajtohen jo me antibiotikë. Antibiotikët duhet të përdoren, por ka një të keqe të madhe, sepse antibiotikët zhdukin jo vetëm mikrobet e patogene, që kapen në kulturë, por zhdukin dhe vrasin të gjithë mikroorganizmat normal, si që janë laktobacilet. Dhe atëhere, gruaja përballet me tre gjëra të mëdha. Përballet me disbakteriozën nga antibiotikët, përballet me uljen e imunitetit të saj për sëmundjet e tjera, dhe treta që ka rëndësi, bëhet rezistencë ndajt antibiotikët. Prandaj, antibiotikët janë të pakuptimtë nëse kemi një ndryshim të pH-it dhe këtë duhet ta rindërtojmë. Dhe rindërtimi është pak i vështirë. Më kuptoni, në këtë probiotikë, vagina ka mikrobiomën e vetë, që janë
disa specie laktobacilet mund të ketë kolonit vogla myku, mund të ketë kolonit vogla bakteresh, por kur këto laktobacile, si që është një bacili dederlejnë që quhet, janë në supermaci, këto e pengojnë infekcionin. Pra, ky pH nuk lejon infekcionin, dhe vagina është e shëndosh. Nëse për një faktor hynë një dikush tjetër, një ndërhyrje, një smundje, një marrëdhënie seksi e pambrojtur, një kimikatet, si që bëjnë me sapune me tjera, atëre ky pH, ose kjo atmosferë e shëndetshme e vaginës, prishet nga një ndërhyrje, atëre shfaqet me njëherë infekcion. Prandaj ne kërkojmë rilindjen dhe mbajtjen e probiotikëve. Tani, për shëndetin e përgjithshëm të njerëzit, ne kemi me miliarda mikrobe të dobishme. Unë po ju them një gjë. Organizmi njerëzit ka 40 deri në 50 trilion analizash, ne që jemi këtu. Dërsa probiotikët apo laktobacilet që ne kemi në organizmin tonë, janë 1/10 me 1 qelizë. Në qofë se ne kemi 50 trilion, ato janë 10 me 1 qelizë. Imaginoni sa e pabesueshme është sasia e madhe e laktobacileve dhe e mikrobeve të dobishme që kemi ne, pa të cilët ne nuk mund të jetojmë. Dhe ne këto i kemi në aparatin tretës. Dhe këto kanë të bëjnë me tretjen, kanë të bëjnë me metabolizmin, kanë të bëjnë me rritjen e imunitetit dhe shumë përnë. Kështu që probiotikët sot shkencërisht janë të vetmet mënyra për të trajtuar në mënyrë fiziologike dhe për të dhënë pH normal organizmit. Për shembull, unë ditë them, alergjit, ndryshimet, këto problemet mendore, shëndeti mendor, bipesha që nuk ullet, ka gra që nuk duen të ullen pesh dhe nuk ullen. Të gjitha këto, dhimbje e kokës, sindromi premenstrual, dhimbje e kyçeve, dhimbje e menseve, dhimbje e menseve ullet me probiotik, nuk ullet me ibuprofen, që merë që ibuprofen shkatron dhe mëlqin. Kështu që përdorimi dhe rilindja e probiotik, e laktobacileve në aparatin tretës dhe në vagin është prioritar. Doktor, do doja shumë të shkonim edhe në këto këshillat praktike, duke nisur që nga pastrimi i vaginës, sepse ajo është forma për të mbajtur një vagin të shëndetshme. Kjo është shumë e rëndësishme. Atëre, përderisa tham tani, vagina, lëreni vaginën natyrale. Mos e ngacmoni vaginën, vagina vetë pastrohet vetë. Vagina është e aftë pastrohet vetë. Mande ju po e them, dhe në lindje, që kemi punua për parë, dhe në lindje, ne laceracion dhe grisit e voglat vaginës nuk i qepnim, sepse vagina ishe shumë e mbushur me njaku, dhe ajo është në gjendje të regulohet vetë, nuk lejon zhvillimin e mikrobeve nga pH-i normal që ka. Kështu që vagina duhet, këshille parë është kjo, për të mbajtur një vagin të lumtur, këshille parë është hidratimi. Duhet të pini ujë. Ujë nuk është ushqim, nuk është zarzavat, nuk është gjë, po ujë është themelor. Ujë është ai që mban hidratimin. Pra, duhet të pini 6-8 gota ujë në ditë, sepse ujë regulon vaditjen e vaginës. Vaginën e mban të njomë, vaginën e mban të shëndosh, vaginën e mban të lubrifikuar, dhe nëse organizmi është i dehidratuar dhe vagina është i dehidratuar. Dhe vaginën e mbron nga infekcionit. Dhe gjëndrat me sekrecion që veprojnë për të mbajtur lagështinë e vaginës janë krejtësisht normale. Kështu që hidratimi është gjithashtu i dobishëm në rastin e mbajtjes së një vagine të shëndetshme. Së dyti, është larja. Duhet të kemi parasysh, vagina duhet të lahet me ujë të ngrohtë të rrjedhshëm dhe duhet të shmangen të gjitha sapunet, të gjitha detergjentët, të gjitha parfumet, të gjitha picetat, të gjitha lëndët, edhe ato që janë dezinjuara, që janë të veçanta për vaginën, të gjitha duhet të hequr. Ka këshill tjetër apo mund të shkojmë publicitet dhe kur të kthehemi ti vazhdojmë? E bëjmë kështu, bëjmë një shkëputje të vogël dhe do të vijojmë pikërisht te kjo, tek pastrimi dhe tek përditshmëria, duke nisur që nga ushqimi, veshja që janë këshilla praktike për të gjitha ata që po na ndjekin. Publicitet.